Horoskopi ditor, data 22 maj 2024, parashikimi astrologjik i yjeve. Për të mos humbur zhvillimet astrologjike dhe zhvillimet e tjera të kurioziteteve dhe fakteve të ndryshme interesante, ju ftojmë të abonojeni në kanalin tonë në YouTube në Publialp duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Zhvillimet e kësaj dite do të jenë të rëndësishme në sferën e punës sepse do të jeni angazhuar dhe do të keni pritshmëri të mëdha nga vetja. Shumë rëndësishme të balanconi dhe emocionet tuaja që mos të shfaqen keq në familjen tuaj nga ngarkesa e madhe profesionale. Nuk duhet të jeni kryenesh në momentet të caktuara dhe kujdes me ushqimin. Duhet të keni një raport shumë të mirë me veten dhe të jeni i qet dhe me pasionet tua. Demi. Shumë e rëndësishme në fakt që të kuptojmë se ju e keni një raport shumë të mirë me restorantet, me hotelerin dhe me ushqimin, sepse ushqimi do të jetë një ndër eksponentët e tu që do të jenë kryesore gjatë kësaj dite. Do të eksperimentoni kulinarin e të gjitha trevave. Binjakët, do të bëni kujdes në qasjen tuaj me të tjerët, sepse mund të jeni ndonjëherë pak agresive në mënyrën se si ju mund ta shfaqni veten tuaj si shenjë zodiakale, por të tjerët do përpiqen t'ju mirëkuptojnë. Bëni më shumë kujdes me maturinë me fjalët që thoni dhe do të keni marrëdhënie më të mira ndërpersonale me personat e tjerë që keni rreth i qark. Gaforia emocionale. Për ju të dashura gafore thuhet se do të keni një qasje shumë pozitive kundrejt njerëzve që ju bashkëpunoni, keni tentativa për të bashkëpunuar përsëri, por gjithashtu keni përtejshur dhe ato rjetat e forta të merrimangës profesionale. Luani, si një shenjë kryelart që jeni, duhet të bëheni pak me këmbë në tokë për të kuptuar dhe situatat në cilat ju jetoni. Donjëherë nuk zgjedhim të jemi ai që jemi, por duhet të bëjmë të pamundurën të idealizojmë atë që kemi konceptuar. Virgjëresha, shumë e dashur si shenjë e cila në fakt do të ketë një dashuri të rrethuar në gjithë komponentet e saj jetësore, në aspekt me familjen nuk është shumë e kënaqur sepse dëshiron të ofrojë sa më shumë dashuri. Peshorja, balancimi juaj të dashura peshore do të jetë në sferën profesionale, të cilat duhet ta ndonjë pak më shumë se në sferën tuaj të shoqërisë të komunitetit ku jetoni. Bëni pak më shumë përpjekje profesionale. Akrepi. Për ju të dashur akrep, thuhet se do të keni një lloj helmi dhe ndikimi që do të keni nga të tjerët dhe do të jetë shumë i lodhshëm për familjen tuaj. Do të jeni të kujdesshëm në mënyrën se si perceptoni dhe transferoni të gjitha informacionet. Shigjetari. Të dashur shigjetar, duhet të jeni të kujdesshëm në lidhje me zhvillimet e kësaj dite, ndoshta mund të keni një devijim nga plani ditor dhe do të bëni kujdes të mos dilni shumë jashtë agjendës tuaj për mos patur konfrontime. Shenja e Briciapit. Për ju të dashur Briciap, do të jeni të zënë në një ditë të ngjeshur me punë, por kjo nuk do të thotë se nuk do të kaloni kohë me familjen. Ndoshta do të jetë një mbrëmje të nisi, një mbrëmje aktiviteteve të ndryshme sportive apo edhe një lojë domino. Ujori. Për ju ujor do të jetë një ditë e veçantë kjo sepse do të lini të rrjedh çdo energji negative dhe do të jeni një me natyrën dhe me tokën. Kjo do të thotë që ju do të keni një shans shumë mirë për të njohur veten dhe për të medituar. Gjithashtu, nëse njihni veten do të jeni më të aftë për të kuptuar dhe situatat e tjera. E 12-a zodiakale Peshit. Për ju nuk parashikohet një ditë shumë e veçantë, do të jetë një nga ato monotonet, por do të bëni kujdes në qasjen që i lini personave që keni pranë vetes. Nuk duhet të tregoni arrogante dhe mos bëni sjellje të pahishme.